Pjestar të policisë të Tetovës mbrëmë në mesnat kanë kryer aksion në lokalin hotelerik Baci në fshatin Bogovinë. Gjatë kontrollit në objekt janë ndaluar 4 shtetase të Shqipërisë, të cilat kanë argëtuar mysafirët dhe një shtetas i Shqipërisë i angazhuar si instrumentalist. 4 shtetaset e Shqipërisë të moshës nga 21 deri në 27 vjeçare dhe 37 vjeçari po ashtu nga Shqipëria, për shkak të keqpërdorimit të qëndrimit turistik janë arrestuar dhe mbajtur në stacionin policor në Tetovë. Gjatë ditës ata janë dorëzuar në njësim për kriminalitet ndërkufitar të huaj dhe riadhësim për procedurë të mëtejshme. Krahas tyre është arrestuar edhe 44 vjeçari me iniciale LA nga Bogovina, i cili ka penguar pjestarët e policisë që të mos kryejnë kontrollin e planifikuar. Pas zbardhjes së plotë të rastit, shtetaset e Shqipërisë dhe LA do të përballen me padi adekuate. Mbrëm rreth orës 20:20 minuta në rrugën regionale Tetov-Volkovi para hyrjes për në fshatin Bërvenic, është regjistruar një aksident trafiku ku ka marrë pjesë një veturë tipit Opel Kalibra me targa të Bosnjës, që e ka drejtuar MA 43 vjeçar nga fshati Qellopek dhe dy kompësor SR 34 vjeçar dhe NV 28 vjeçar nga fshati Qellopek. Në aksident dy kompësorët kanë marrë lëndime trupore dhe me anë të një veture tjetër janë dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës. Me qëras njëri prej tyre, SR me veturë tjetër është dërguar në klinikat e Shkupit, kurse tjetëri është lëshuar për mjekim shtëpiak. Pak kohë më vonë edhe SR është lëshuar nga klinikat e Shkupit, është kryer hetim dhe po punohet në zbardhjen e plotë të këtij rasti.